Miq të dashur të programit Familja 7, jemi zhvendosur në një kënd, ashtu siç mund ta shihni, kam një person pranë meje, i cili është Bill Wilson. Në fakt, shumë nga ju mbase mund të mos thotë gjë emri, por duhet ta dëgjoni sepse kam qenë në një nga sesionet që ai mbajti këtu në konferencën Fëmijë në Fokus dhe ju them që ishte nuk duhet humbur. Në fakt, më vjen keq për personat që nuk kanë qenë në këtë konferencë, po sot Bill Wilson do të ketë mundësinë të ndajë me ne diçka nga jeta dhe shërbesa e tij. So Bill, mirë se erdhe. Është kënaqësi të kemi këtu. Faleminderit për mikpritjen tuaj. I was introducing to our viewers because Pak më parë po u tregoja teleshikuesve se isha prezent në sesionin që mbajtet këtë mëngjes me pastorët. Dhe me të vërtet duhet të them që më ka pëlqyer shumë. Ndaj dua të them se është vërtet një kënaqësi t'ju kemi sot për të folur për shërbesën dhe historinë tuaj. You mentioned that Po ta nis me fillimin e historisë suaj. Ju përmendët që në moshën 12 vjeçare, nëna ju la në rrugë dhe 3 ditë keni qëndruar jashtë dhe askush nuk erdhi. Ky është me të vërtet një moment i rëndësishëm në jetën tuaj, sepse pas kësaj gjithçka ndryshoi. A mund na thoni pak më tepër në lidhje me këtë? more details about that. No, I mean, we talk about defining moments. And everybody, all of you watching. Ne folëm për momentet vendimtare. Dhe gjithë secili prej jush që jeni duke parë, do të keni momente vendimtare në jetën tuaj. Nëna ime ishte alkolizuar. Ne ishim duke ecur në trotuar. Ajo më pa dhe më tha: "Unë nuk mund të vazhdoj me kështu." Më tha: "Ti prit këtu." Ajo u largua dhe nuk u kthye më kurrë. Ndenja në ato trotuar për 3 ditë, pa ushqim dhe pa ujë. Qindra njerëz kalonin aty, me qindra njerëz lëviznin dhe iknin, por vetëm një person ndaloi dhe ky ishte momenti definitiv. Gjithë secili mund të më kishte marrë prandaj. Mund të ishte një antar bandash, një shpërndarës droge, një pedofil. E nëse dikush tjetër do të kishte ndaluar, jeta ime mund të kishte shkuar në një drejtim krejtësisht tjetër. Ky ishte një moment kyç për mua. Personi që ndaloi ishte një krishter, tërësisht i zakontë. Fëmia e tij ishte në spital duke vdekur nga leuçemia. Ai ishte rrugës për në spital për të vizituar djalin e tij që po vdiste. Ai ndaloi, doli nga makina dhe eci përmes rrugës ku isha ulur. Vendosi dorën mbi shpatullën time dhe më tha vetëm: "A je mirë?" Në atë vend, në atë çast, nuk ishte drita të shndritshme, as për lëvdim apo adhurim. Nuk ishte as kamera, vetëm një djalë i vogël që askush nuk e donte dhe përballë tij një krishter i zakonshëm. Dhe kjo për mua është aq e vërtet edhe sot, njësoj si atë ditë kur ndodhi, po aq e vërtet. No cameras, just the little boy that nobody wanted. And the ordinary Christian. And this is still as real today as it was when it happened. Just as real. And I tried to explain to him that my mother was gone. U përpoqja t'i shpjegoj atij se nëna ime ishte larguar, por nuk mund të flisni ashtu siç duhet. U përpoqja t'i thosha se nëna ime ishte larguar dhe unë isha e urritur. Menjëherë ai thret gruan e tij, ajo më sjell ushqim dhe ujë. Ai bëri disa telefonata dhe 5 orë pas këtij takimi në trotuar, vetëm 5 orë më vonë, ai më hipi në një automjet të kishës dhe më çoi në kampin e së dielës. Unë nuk isha qenë kurrë në kishë. Realisht nuk isha dëgjuar për Jezusin. Asgjë të këtij lloji. Isha ulur në këtë shërbesë në natën e parë. E personi që po fliste tha: "Nëse do Jezusin, eja përpara." Unë nuk e kuptoja këtë. Nuk isha dëgjuar kurrë diçka të tillë, por e dija që kisha nevojë për diçka. Was speaking, said if you want Jesus, come to the front. I didn't understand that. I'd never heard talk like that. But I knew I needed something. I got out of my seat, walked to the front. Unë ngrita nga vendim, shkova përpara dhe pash të gjithë fëmijët që dilnin përpara për të dhënë jetën e tyre Krishtit. Ata të gjithë kishin dikë që lutej për ta, që fliste me ta për Zotin, por askush nuk po lutej me mua. As nuk po më fliste. Kështu që vetëm po qëndroja ulur dhe më vonë, gati 2 ditë më vonë, do kuptoja se pse asnjë nuk po fliste me mua. Unë kisha pantallonat e grisura tek gjunjët dhe kisha një bluzë të bardhë bërë shumë pis. Belbëzoja dhe isha shumë i dobët. Dukesha i smur. Askush nuk donte të lutem me këtë djalë të vogël të pisët. Holy shirt on. I stuttered. I was very skinny, very sickly. Nobody wanted to pray with the little dirty boy. Ky po ashtu është një moment tjetër i rëndësishëm, apo jo, sepse ti u ule dhe u lutej vetë. I was watching, I didn't understand it, but I heard somebody say that they were talking to God. Unë po shikoja dhe nuk e kuptoja, por dëgjova dikë që tha se ata po i flisnin Zotit. E mendova, dhe unë do përpiqem t'i flas Zotit, dhe i thash: "Perëndi, nëna ime nuk më do. Tani njerëzit në kishë nuk më duan." Por i thash: "Nëse ti më do, ja ku jam." Dhe për herë të parë në jetën time, ndoshta për disa prej jush kjo mund të mos ketë kuptim, por për disa të tjerë do të ketë. I ulur vetëm,
kur bëra këtë lutje, duke mos e kuptuar plotësisht të gjithën, për herë të parë në të gjithë jetën time, ndjeva se dikush më donte. E ndjenja këtë, e dija. Dhe ky ishte fillimi. Jeta ime mori një drejtim tjetër, që për atëherë nuk kam parë më pas. Dhe gjithë këto vite, të gjithë jetën time si e rritur, e kam shpenzuar duke u thënë fëmijëve të tjerë historinë që kam dëgjuar atë natë për Jezus. E gjithë jeta ime ka kaluar duke u përpjekur t'u tregoj fëmijëve të arritej fëmijët që ishin njësoj si unë, sepse unë e dija se si ndihet dikush kur askush nuk e do. E di se si ndihesh kur nuk ke asnjë vend se ku të shkosh. Unë e di se si ndihet dikush në ato momente. Sot jam pastori i shkollës më të madhe të së dielës në të gjithë botën. Javën e shkuar kishim 260.000 fëmijë në shkollën e së dielës, por e gjitha nisi me një krishter të zakonshëm që ndaloi dhe u kujdes për mua. With an ordinary Christian who stopped and cared about me. And from that moment you decided that Që nga ai moment ju vendosët se në 50 vite shërbes me fëmijët, nuk do ndaloni duke ardhur rreth e përqark rrugëve. Ju thatë se lëvisni me një autobus për çdo mëngjes. Një gjë që mua më preku vërtet ishte kur thatë se çdo herë unë ndaloja të merja veten time. I picked myself every day. It's right. I mean, our Sunday school in New York City, which Është e vërtet. Dua të them se të gjithë shërbesat e shkollave të së dielës që janë në qytetin e New Yorkut, ku është edhe baza e rrjetit për fëmijët, ne të gjithë jetojmë atje. I arrijmë fëmijët në këtë vend gjatë gjithë javës. Dita ime është dita e shtunë. Shkolla jone e së dielës në fakt zgjat 6 ditë në të gjithë qytetin. Dita ime është e shtunë. Yeah. it's about what you do. It's about the content. Yeah. It's about that connection. Yeah. And my day is Saturday. Në fakt, nuk ka të bëjë me ditën e caktuar, por me atë çfarë ti bën. Ka të bëjë me përmbajtjen, ka të bëjë me marrëdhënie. Dita ime është e shtunë. Gjatë gjithë ditës së shtunë, i jap autobusit, marr fëmijët, i fus brenda dhe i mësoj në shkollën e së dielës. Unë, ashtu siç e the pak më përpara, gjithmonë e ngas autobusin, sepse kur e bëj diçka të tillë, jam duke marrë veten time nga rruga. Unë isha fëmijë në cep të rrugës. Gjithë secili ndonjëherë, ndoshta ti do të vish në New York dhe mund të ngasësh autobusin tim, bashkë me mua. You'll get to come to New York. You can ride my bus. Ride with me. Every once in a while, you just look at what you're doing, and I'll stop picking up the kids. Ndonjëherë ne shohim atë çfarë jemi duke bërë. Unë ndaloj, marr fëmijët outside the bus, because I know that all these kids coming, they were me. They were me. e dal jashtë nga autobusi dhe qëndroj për një moment, jashtë autobusit, sepse e di se të gjithë këta fëmijë që vinë janë unë. Dhe atë ditë, kush e di se në cilën ditë, kush e di se në cilën shkollë së dielës që ata shkojnë, kush e di se kur mund të ndodhë ai moment, që ata do të dëgjojnë mesazhin, të dëgjojnë të vërtetën. Ai mund të jetë për ta momenti i tyre vendimtar, për të gjithë jetën e tyre. Kemi pasur 5 fëmijë që u dogjën për vdekje në një zjarr në Harlem, në qytetin e New Yorkut. Vetëm pak muaj më parë, 2 javë përpara atij zjarri, 3 prej tyre pranuan Jezusin si shpëtimtarin e tyre personal. Before that fire, 3 of them accepted Jesus as their personal savior. Who knows what day, what moment, because when you live in New York City, Kush e di se cila është dita, se cili është momenti. Kur jeton në New York, e shkon në vende ku disa shërbesa zgjedhin të mos shkojnë sepse është e rrezikshme, duhet të veshësh edhe një lekun antiplum. Por çdo javë është kritike, çdo javë. Nuk mund të bësh kompromis me këtë gjë. Ti duhet të predikosh, të japësh një ftesë, sepse ti nuk e di nëse do ta takosh fëmijën prapë javën tjetër. Duhet të bëjmë çdo javë të vlefshme. if you're going to see him again next week, we have to make every week count. And as you mentioned, Ashtu siç e përmendët, ju shkoni në vende të cilat konsiderohen të rrezikshme për të vizituar. E gjithë kjo sepse ju doni atë që bëni, e dëshironi të shpëtoni çdo fëmijë. Mendoj dhe mund ta imagjinoj se nuk ka qenë një udhtim i lehtë për gjatë këtyre viteve. Ju keni kaluar përmes disa momenteve të vështira. Nëse dëshironi mund të ndani disa prej tyre me ne. Për shembull, rastin kur ju kanë qelluar 2 herë. challenges you have faced, like you have been shot And shot twice, yeah. Yeah, shot twice, thrown off of a building, stabbed with a knife. Po, më kanë qelluar 2 herë, më kanë hedhur nga një ndërtesë, më kanë qelluar me thik 4 herë. Kam qenë në 3 përplasje avioni. Askush nuk deli gjallë nga 3 përplasje avioni. Unë duhet isha i vdekur vite më parë. Unë duhet isha i vdekur vite më parë. Nuk e them këtë për të qenë dramatik, por kjo është e vërtetë. Tani më duhet isha larguar prej këtej. Kam kaluar 2 herë malarjen, ethet e verdha, ethet dengue, 3 herë. In the midst of all that, I know what my purpose is. I know the purpose. And when,
por në mes të gjithë kësaj, unë e di se kush është qëllimi im. E di qëllimin tim. Dëmshuria ka për të nxitur, keqardhja ka për të nxitur, empatia do të bëjë të nxitesh, por këto nuk kanë për të më mbajtur. Qëllimi ka për të më mbajtur. Unë e di qëllimin tim. E di se çfarë është e nevojshme të bëhet, që të fitojmë një brez për Jezus Krishtin. Unë jam shumë i qartë në lidhje me qëllimin tim. Është një bindje e gjatë që shkon në të njëjtën drejtim, kështu mund të ecet. In the same direction. That's what makes it work. I'm going to ask you the same question that Unë dua t'ju bëj të njëjtën pyetje që një infermiere ju bëri kur ju shkuat në spital pasi u qelluat me snajper në Siri. Ajo ju tha, "Përse vazhdoni ta bëni këtë gjë?" Why you keep doing this? Why do I keep doing it? Why do you do this? Well, don't forget, now, I'm 71 years old. Përse e bëj këtë? Mos harroni se jam 71 vjeç. Kur shkojnë në këtë moshë njerëzit dalin në pension ose bëhen gati të dalin në pension. Ata planifikojnë që të tërhiqen dhe ta marrin më lehtë. Megjithatë, unë jam shumë i entuziazmuar. Të gjithë ju që po na shihni në këto momente, është mirë t'i kushtoni vëmendje kësaj që po them tani. Unë jam më entuziast për të gjithë atë që Perëndia po bën. Jam më i entuziazmuar për mundësinë time që të arrij një brez më shumë tani se çka që ndonjëherë. Përse? Sepse gjithë jeta ime, kur shikoj pas, ka qenë e vështirë. Më lanë në një cep të një rrugë kur isha fëmijë. Motra ime ishte një prostitut, nëna ime ishte e alkolizuar. Kam parë 23 persona të vrarë që qëndronin përpara meje. Kam parë një fëmijë që i kanë prerë kokën terroristët në Nigeri. Kam parë shumë. Ka qenë një jetë e vështirë, por tani që jam 71 vjeç, unë mund të shoh pas dhe të kuptoj se e gjitha ka qenë një përgatitje për këtë kohë në jetën time. Kur u qellova në fytyrë në New York, duhet të shkoja vetë në spital, sepse nuk kishte njerëz të tjerë afër. Shkova me makinë deri në spital, por shihja veten time që po gjakosesha për vdekje. E u luta dhe thash: "Perëndi, nëse më nxjerr nga kjo gjendje, unë do të bëj më shumë për ty në pjesën e fundit të jetës time, siç e kam bërë deri tani." In the face, in New York, I had to drive myself to the hospital because there was no one else around. Drove myself to the hospital. I was watching myself bleed to death. And I prayed. I said, "God, if you get me through this, I will do more for you the last part of my life than I've ever done the first part." And when I got shot in the back in Syria, it was a sniper. E kur u qullova në shtëpinë në Siri nga një snajper, izraelitët erdhën më morën dhe më futën në një helikopter e më dërguan në një spital në Jeruzalem dhe infermierja më pyeti: "Përse e bën këtë? Çfarë sheh që vazhdon të lëvizësh në këtë mënyrë? Çfarë të nxit dhe të shtyn të bësh diçka të tillë?" Dhe një nga gjërat që kam thënë asaj është: "Përkushtimi duhet të jetë më i fortë se emocionet e tua." Pjesa më e madhe të krishterëve jetojnë të bazuar tek emocionet. Si ndihem sot? Edhe mund të shkoj në kish ose ndoshta jo. Mund të vazhdoj të shërbej në shkollën e së dielës ose ndoshta jo. Miq, kjo nuk ka të bëjë me mënyrën se si ndihemi, por ka të bëjë absolutisht me përkushtimin tuaj. Unë kam ndërmarrë një përkushtim. Bibla flet për këtë përkushtim. Të krishterët duhet të jenë fitues shpirtrash, të shkojnë në rrugë të gjatë dhe në përskaje, të gjejnë njerëz dhe t'i ftojnë ata. Kjo nuk ka të bëjë me mënyrën se si ndihesh. Unë jam qelluar 2 herë, kam kaluar gjithë këto sëmundje. Nuk ka të bëjë fare me mënyrën si ndihesh. Gjithçka ka të bëjë me përkushtimin. E ti themi Perëndis: "Nëse nuk ndrem një brez, atëherë kush? Nëse jo tani, atëherë kur? Nëse jo unë, atëherë kush? Kush?" Who? If not now, when? If not me, who? If not us, who then? Who? This is not a game. This interview is not a game. There's lives in the balance. Kjo nuk është një lojë. As kjo intervistë nuk është një lojë. Ka jetë njerëzish në këtë mes. Edhe ajo çfarë po bëjmë sot bashkë është vendimtare. Po flas njerëzve që janë duke na parë. Njësoj si burri që më mori mua. Një krishter i zakonshëm. Pjesa më e madhe për jush që po e shihni, të krishterë të zakonshëm, njerëz të zakonshëm që mund të thonë: "Nëse ai burr e bëri këtë për Bill Wilson, edhe unë mund të bëj diçka të tillë." Pikërisht, të gjithë ju që po shikoni tani, më dëgjoni. Mund të jetë vetëm një person që mund të bëjë një ndryshim, një njeri që mund të çojë jetën e një fëmie në një drejtim krejt tjetër. Gjithçka që duhet është një njeri, gjithçka që duhet. All it takes is one. One point. That's all it takes. And the commitment. Po, një njeri dhe përkushtimi që ju përmendët. Për njerëzit që janë duke punuar në Shqipëri, duke shërbyer në kisha, mbas ata kanë menduar disa herë: "Perëndi, unë dua që të shërbej. Kjo është ajo që dua." Por ata nuk janë duke ndërmarr hapat e dur. Kush është inkurajimi apo sfida që do vendosje përpara tyre? Si do t'i nxjisje ata që ta bëjnë? Challenge them to go to do. But this is why I stay busy preaching all over the world. 52 weeks a year people invite me. Pikërisht, për këtë arsye unë kam zgjedhur të jem vazhdimisht i zënë me punë.
duke predikuar në të gjithë botën. Në 52 javë në vit njerëzit më ftojnë për të sfiduar predikuesit, për të sfiduar njerëzit e kishës. Ne kemi edhe një program internship në New York që zgjat 4 muaj. Kur vinë njerëz nga gjithë bota për 4 muaj dhe studiojnë me ne, shohin se si ne shkruajmë planet mësimore. Vinë në autobus me ne. Kemi diçka që e quajmë shkolla e së dielës në trotuar, kur ana e një kamioni hapet dhe kthehet në një skenë. Këto janë njësitë e lëvizshme të shkollës së së dielës, që ne i përdorim në të gjithë botën. Ne i vëmë këta njerëz në punë, i nxisim dhe i shtyjmë që të punojnë. I lejmë të shohin se çfarë mund të bëhet. Kështu që ata mund të çojnë këto metoda në kishën e tyre, në vendin e tyre, në mënyrë që të bëjnë një ndryshim. Patjetër nëse janë të interesuar, faqja jonë e internetit është metroworldchild.org. Mund të bashkoheni me ne dhe të bëni këtë internship. Ejani dhe shihni se çfarë mund të bëjë një njeri. Mos u njoftoni thjesht duke më dëgjuar mua se si flas. Eja dhe shikoje vetë me sytë e tu. Përfshihu dhe bëj pak trajnim, në mënyrë që të dalësh diku jashtë dhe të bësh këtë. Kush e di? Ne kishim një çift nga Italia. Ata erdhën vitin e shkuar. Më dëgjuan teksa predikoja në Milano, erdhën dhe u bën pjesë e internshipit. Ata më thanë: "Pastor Bill, na trajno. Ne duam të shkojmë në Afrikë për të nisur atje Metro World Child. Në Afrikë ne duam të arrijmë tek fëmijët. Ne duam të bëjmë një ndryshim. I kemi trajnuar ata për një vit dhe jam shumë i gëzuar. Ata shkuan në Republikën Demokratike të Kongos, qyteti Kinshasa. Zonë e vështirë. Ata shkuan atje me 2 fëmijë dhe tani Metro Sunday School, shkolla e së dielës, është edhe në Republikën Demokratike të Kongos. Po përhapet në të gjithë botën. Sepse njerëz si ty, duke parë, Zoti vendos misionin në zemrën tënde. Zoti ka vendosur zjarrin në kockat e tua, për të thënë që ti mund ta bësh. Po, ti mundesh. People just like you watching. The Lord has put missions in your heart. The Lord has put the fire in your bones to say you can do it. Yes, you can. We can train you. We can help you. We can develop you. Ne mund të ndihmojmë ty. Ne mund të ndihmojmë të zhvillohesh, të japim mjetet e duhura që të çojnë tek burimi. Gjithçka që duhet për të shkuar e për të bërë një ndryshim. Jo thjesht të flasim për diçka, jo të presim derisa të jetë shumë vonë. Disa prej jush tani po kuptojnë. Ndoshta kur ishit fëmijë, Perëndia solli diçka në shpirtin tuaj. Mbase një vend, mbase thjesht misione. Kur jeni rritur, keni vazhduar jetë. E ndonjëherë ne marrim vendime që nuk na lejojnë të bëjmë gjëra të tilla. Por tani, disa prej jush që jeni duke parë, jeni gati për të bërë një ndryshim. Na lejoni t'ju ndihmojmë. Na lejoni t'u trajnojmë. Na lejoni të risjellim në jetë atë që Zoti ka vendosur në ju. Edhe nëse je ri, në gjimnaz është kohë perfekte. Gjej se çfarë është ajo që Perëndia dëshiron që ti të bësh në jetën tënde. Ka kaq shumë gjëra për të bërë. Shumë gjëra për të bërë. Mbase është për shkak se jam 71 vjeç, por kuptova se koha është e shkurtër. What it is that the Lord wants you to do with your life. So much to do. So much to do. And maybe it's because I'm 71, but I realize the time is short. And I believe Jesus really is coming soon. And whatever we're going to do. Dhe unë besoj se Jezusi vërtet është duke ardhur shpejt. Çfarëdo që ne bëjmë tani është koha. Bota është e çmendur. Gjërat e çmendura ndodhin në të gjithë botën. Kjo është koha për brezin, për të krishterët të ngrihen dhe të flasin me zë të lartë në rrugë. Unë jetoj në një geto në New York. Rrugët flasin me zë të lartë. Në rrugë gjen shpërndarje droge, prostitucion, antar bandash. Të gjitha këto i flasin me zë të lartë brezit. Unë flas me zë më të fortë. Ne kemi nevojë për burra dhe gra nga e gjithë bota. Të lëvizim bashkë dhe të flasin me zë më të lartë për të arritur një brez. Men and women from all over the world to move together and speak with a louder voice to reach a generation. And during all this, maybe there are folks that Mbase ka njerëz që punojnë me këto shërbesa, me shërbesat e fëmijëve. Ndoshta janë duke kaluar në për sfida shumë të forta. Ndoshta jo aq të forta sa të tuat, por sfida që janë prezente. Also, what was the verse or something? Kush ka qenë vargu apo diçka me anë të së cilit Perëndia të ka folur gjithmonë në mënyrë që ti të vazhdosh. To keep going. I'm going to speak tonight from Numbers chapter 16. Verse 48. And Aaron stood between the living and the dead. Do të flas sonte për Numrat, kapitulli 16, vargu 28. Dhe Aaroni u ndal midis të gjallëve dhe të vdekurve. Dhe kur ai qëndroi, vdekja u ndal. Një brez njerëzish që ishin rebel ndaj Zotit dhe ndaj udhëheqësve të tij. Zemërimi i Zotit erdhi mbi ta. Bibla thot se 14700 veta kishin rënë të vdekur dhe Mojsiu tha: "Bëj diçka." Kjo është urgjenca me të cilën duhet vepruar. Kërkon për një përgjigje, një reagim. Na shtyn të bëjmë diçka. Dhe Aaroni
Dhe Aaroni vrapon për tek altari. Merr ca zjarr nga altari i Zotit, vrapon në mes të njerëzve që janë vdekur, dhe vargu 48 i kapitullit 16 tregohet se ai qëndroi mes atyre që ishin gjallë dhe atyre që kishin vdekur. Ku ai qëndroi, vdekja ndaloi. Kjo është një fjalë për shumë prej jush që shikoni sot. Për të ndjerë atë urgjencë, për t'u afruar, për të prekur plagët e trupit të Krishtit, si Tomai, ai nuk e besoi ringjallën derisa ai e preku plagët. Kur ai preku plagët, abstrakti u bë i vërtet. Kur ti afrohesh aq sa duhet për të prekur plagët në trupin e Krishtit, atëherë kupton të vërtetën. Eja me mua në Filipine. Ec me mua. Marr me vete 50 njerëz çdo muaj mars. Ne bëjmë shkollën e së dielës, në grumbullimet e plehrave ku jetojnë fëmijët, në varrezat e veriut. Ata jetojnë në mes të varrezave, në mes të mbetjeve të njerëzve të vdekur. Eja me mua, ec me mua, prek plagët në trupin e Krishtit. Eja në New York, kalo kohë me ne. Lejo që kjo urgjencë të prek. Kur kjo gjë ndodh, papritur ti sheh me sy të tjerë. Ashtu siç ndodhi kur Maria, Pietri dhe Gjoni shkuan tek varri në atë të diel pashke. When it does, all of a sudden you see through a different set of eyes. Just like when Mary and Peter and John came to the tomb on that first Easter Sunday. They looked in. The tomb was empty. Ata pa brenda dhe varri ishte bosh. Maria e pa, Pietri e pa, Gjoni e pa. Por kur e lexon në kapitullin e 20, fjala që gjendet aty është pa. The word there, pa. Make sure I'm saying, pa. Si, pa. Ka, yeah. They looked in, and in your Bible. Ata pa brenda dhe në Bibël është e njëjta fjalë për pa. Për të tre personat që e pan, por në greqisht do të thotë tre gjëra të ndryshme, tre fjalë të ndryshme në greqisht. Maria e pa me sytë e saj, Pietri e pa me mendjen e tij, Gjoni e pa me zemrën e tij dhe i tha: "Është gjallë, është gjallë." Maria nuk po e kuptonte. Pietri u përpoq, por kur Gjoni pa brenda e pa varrin bosh, tha: "Ai është gjallë." Çfarë shikon ti? Të gjithë ju që po na ndiqni sot, çfarë shikoni? Apo shikoni në të vërtetë një brez në nevojë? Apo shikoni një kom që ka nevojë për Krishtin? A e shikoni se bota është në buzë të humnerës së shkatrimit? A e sheh do të kalosh veten tënde? A sheh do të kalosh nevojat e tua, siç ndodhi me atë njerëz që ndaloi për të më marrë mua? Djali i tij po vdiste, por ai sërish qëndroi për mua. Ai më sponsorizoi. Kjo i kushtoi atij $17 që unë të shkoja në kamp. Por për këtë arsye ne kemi një program sponsorizimi për fëmijët. Njerëzit mund të zgjedhin të financojnë një fëmijë në Filipine, një fëmijë në Kenya që po vdes nga uria, apo të zgjedh një fëmijë në Haiti. Pick a child in Metro Haiti. Pick a child and say, I may not be able to change the world, but just like the man that picked me up, I can change one. You can change one. Unë mbase nuk jam i aftë të ndryshoj botën, por njësoj si burri që më mori mua nga rruga, unë mund të ndryshoj jetën e një personi. Së bashku të gjithë ju që shikoni nga televizioni që gjendeni në këtë qytet, mblidheni bashkë si një ushtri. Lëvizni rreth e qark qytetit tuaj, rreth e qark Shqipërisë, nëpër botë, bashkë. Unë jam mjaftueshëm i çmendur të shkoj në Siri, të shkoj në Yemen, të shkoj në ato vende ku shërbesat e tjera nuk duan të shkojnë. Por mendoni se çfarë mund të bëhet nëse të gjithë do të mblidheshim bashkë dhe të themi: ta bëjmë këtë gjë. Le ta arrijmë një brez. Kjo është fuqia e partneritetit. Ka fuqi kur ka partneritet. Kur ne të gjithë bëhemi bashkë, aty nis të bëhet diçka e mrekullueshme. Ky është ndryshimi. That's when something great begins to happen. That's the difference. Amen. Amen. Mund të qëndrojmë këtu gjithë natën edhe të flasim. Unë vërtet e kam shijuar shumë intervistën dhe bisedën me ju dhe shpresoj, edhe besoj se kjo ka përqenë inkurajim për të gjithë. Kështu që faleminderit që ishit me ne dhe na dhuruat këtë intervistë. Faleminderit dhe Zoti ju bekoft. Thank you, God bless you. Thank you, sir. Power partnership. Faleminderit. Ka fuqi në partneritet. Eja dhe më vizito. Të gjithë ju që po shikoni, ejani dhe shihni. Është koha për Shqipërinë. E besoj, është koha për Shqipërinë. Është një kohë për njerëzit e Zotit që të bashkohen dhe të bëjnë një ndryshim. Miq të dashur të programit Familja 7, ishim me Bill Wilson, pastorin i cili ka nisur një shërbesë e cila ka filluar me jetën e vet, edhe se si mund të shohim përmes dëshmisë së tij që vetëm një person, i cili ndaloi atje në rrugë, bëri ndryshimin në jetën e tij. Dhe sot kemi mbi 250.000 fëmijë, ashtu si tha edhe Bill Wilson, në të gjitha shërbesat e së dielës me Metro World Child. Unë shpresoj që të ketë qenë inkurajim për ju, ashtu siç ka qenë edhe për ne. Ne rikthehemi sërish në studio, vazhdoni të qëndroni me Familja 7.